Novena Esoios Pompeit, Lutja e Kërkesës. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. O Shenjtja Katerina e Sienës, mbrojtësja ime dhe mjeshtra ime, më ndihmo dhe njohu të bashkohesh me mua në lutjen e kësaj novene ndaj mbretëreshës së Rozares, që ka vënë fronin e hireve të saj në lëndinën e Pompeit. Bëj që për ndërmjetësimin tënd unë të marr hirin që dëshiroj. Amen. O Zot, eja më shpëto. O Zot, eja shpejt e më ndihmo. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. O Virgjëra e papërlyer, mbretëreshë e Rozares. Në këto kohë besimi të vdekur, edhe pabesia që triumfon, ke dashur të marrësh vendin tënd si mbretëreshë dhe nën në tokën antike të Pompeit. Nga i vend në të cilin adhuroheshin idhujt e demonët, ti sot, si nën e hirit hyjnor, shpërndan thesaret e mëshirës qiellore. Nga i fron, o Virgjëra mëshirshme, sili o nën, tek unë sytë tu dhe ki mëshirë, kam shumë nevojë për ndihmën tënde. Trego edhe me mua si kur je treguar me shumë të tjerë, nën e vërtetë e mëshirës, ndërkohë që unë me gjithë zemrën të përshëndes e të thërras si sovranën dhe mbretëreshën time. Të falim mbretëresha, nën e mëshirës, jeta e mbëlsime shpresa jonë të falemi. Ty të thërrasim ne të shkretët, bitë e evës, që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë në këtë shekull plot me lot. Dehë pra pajtorja jonë, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie, na e kalzo. O e dhimshmja, o e buta, o e amla, Virgjëra Mari. Amen. Misteret e gëzimit. Misteri i parë i gëzimit. Lajmërimi i kryeangjëllit Gabriel, zojës Mari. Atyn që je në qiell, u shenë të roftë e mryt, ardhë mbretëria jote, u bavu mesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, po na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirë plot është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët,
tash në fjell të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Te këmbët e fronit tënd, o zonjë lavdishme, shpirti im të nderon me disë rënkimeve mundimeve. Me disë këture fatkeqësive e tronditjeve në të cilën gjendem, unë ngresyt të këti, që je dënjuar të zgjedhër si banes fshatrat e fshatarve të varfër e të praktisur. Atje, ti si mbretëreshë fitoreve, ngrite zërin tënë të fuqishëm për të thirrur nga çdo vend i Italisë dhe i botës, bitë tu të devotshëm për të ngritur një tempull. Lëvizi nga mëshira, ti që je ndihma e krishterëve, më liro nga këto tronditje në të cilat jam zhytur. Ti që je jeta jonë, triumfon mbi vdekjen që kërcënon shpirtin tim në këto rreziqen me të cilat përballet. Më jep paqen, qetësin, dashurin, shëndetin. Të falimi mbretresha, nëna e mëshirës, jeta mbërësimi e shpresa jonë të falimi. Ty të thërrasim në të shkretët bide evës, që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot. Dehë pra pajtorja jonë, ata sytë të mëshirëshmë të tu, sili prej nesh, e Jezusin, të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e amla, Virgjëra Mari. Amen. Misteri i dyti i gëzimit. Takimi i Virgjërës me shenjtën Elizabet. Aty ynë që je në qiell, u shenjtë të roftë e mryt, ardë mbretëria jote, u ba vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirë plot, Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes son. Amen. Të falim i Mari, hirë plot, është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fjell të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit,
lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Fakti që dëgjoj që shumë kanë gjetur të mirat e këti, sepse të janë drejtuar ty me besim, më jep edhe mua kurajo për të thirru në ndim. Ti premtove shën Dominikut, që ai që do hire, i merë në përmjet ruzarës tënde, dhe unë, me ruzarën në dorë, të thëraso nën, që të mbash primtimet e tua. Ti vetë bën mrekulli për të thirur bitë tu për të të ndërrua në templin e Pompejt. Ti do që të nafshish lotët, të nëlëtsosh dhimbjet, me zemër në buzë e me besim të gjallë të thëras. Nëna ime, nëne dashur, nëne bukur, nëne ëmbël, më dihmo. Nën dhe mbretëreshë së shenjtjes ruzarit Pompejt, mos vono që të mos gjasësh dorën tënde të fuqishme për të më shpëtuar. Vonesa dhe të më qonte në shkatrim. Të falimi mbretëresha, nëna e mëshirës, jeta mbëlsimi e shpresa jonë, të falimi. Ty të thërasim në të shkretët bite evës, që pofshajmë, përgjëmojmë e përqajmë në këtë shekull plot me lot. Deh pra pajtoria jonë, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili për nesh. E Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kalco, o e dhimshmja, o e buta, o e amla, Virgjëra Mari. Amen. Misteri i tretë i gëzimit. Lindja Jezu Krishtit në shpellë të Betlehemit. Atyn që je në qiell, u shenjtërofte emrit, ardhë mbretëria jote, u ba vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, po na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi.
Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit, e birit, e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. E kujt i dritohen tjetër, përveç se ty që je lehtësimi të mirëve, gushlimit braktisurve dhe shqetsuarve. Po e rëfej, jam i padenjë për të marrë hire. Por ti e shpresa atyre që dëshpërohen, ndërmjet se madhe midis njeriu të Zotit. Avokatja jone fuqishme tek fronit i të plot fuqishmet. Streha mëkatarve. Thuaj një fjalë në favorin tim birit tënd. Ai do të plotsoj. Kërkoj o nën, këtë hirë për cilin kam kaq shumë nevojë. Ti mund të ma plotësosh. Ti, shpresa ime, ngushëllimi im, ëmbëlsia ime, jeta ime. Ashtu qoftë. Të falemi mbretëresha, nëna e mëshirës. Jeta, ëmbëlsimi, shpresa jonë, të falemi. Ty të thërasim e të shkretët bite e Evës, që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot. Dehë pra pajtoria jonë. Ata sy të mëshirshëm të tu, sili për nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e amla, Virgjëra Mari. Amen. Misteri 4 të gëzimit, prezantimi Jezusit në templë në Jeruzalemit. Atyn që je në qia, u shenëtëroft e mërët, artë mbërtria jote, u bavu nesa jote, si në qilë ashtu në tokë, bukën tonë të përdiqme në ajep sot, në i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bje në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirë plotë, sotim me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot, për Zotin me ty. E bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot, për Zotin me ty. E bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot, është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot, është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hir plot është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët,
tash në fill të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekje son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. E virgjëra dhe mbretëresha së shenjtës fruzare, e bia e atit qiellor, nëna e birit hyjnor, nusja e shpirtit të shenjt. Ti që mundesh gjithçka përpara trinisë së shenjt, më ndërmjetëso këtë hirë të nevojshëm për mua, vetëm të mos jetë penges për shpëtimin tim të përjetëshëm. Po ta kërkoj për ngjizjen tënde të papërlyer, për amsin tënde hyjnore, për gëzimet e tua, për dhimbjet e tua, për triumfet e tua. Po ta kërkoj për zemën e Jezusit tënd, për ato 9 muaj që e kishe në bark, për vdekin e ti në kryq, për emën e ti teje të shenjt, për gjakun e ti teje të çmuar. Po ta kërkoj për zemrën tënde teje të ëmbël, në emrin tënd të lavdishëm, o Mari, ylli i detit, zonja e fuqishme, deti hidhur, porta parajsës, nëna e çdo hiri. Në ty kam besim, në ty shpresoj, ti duhet të më shpëtosh. Amen. Të falimi mbretëresha, nëna e mëshirës, jeta mbëlsimi e shpresa jon të falim. Ty të thërasim ne të shkretet, bite e evës, që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë në këtë shekull plot me lot. Dehë pra pajtoria jon, ata sy të mëshirëshën të tu, sili për nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie në e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e amla, virgjëra Mari. Amen. Misteri i pestë, gjetja e Jezusit në tempull. Atyn që je në qia, u shenjtërofte e mryt, artë mbretëria jote, u ba vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët,
tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plot, është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyj, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falem i Mari, hirë plot, është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot, është Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. O Zot, biri i ty vetëm në ka fituar me jetën, vdekjen dhe ringjalljen e ti, të mirat e shpëtimit të amshuar. Na jo që edhe ne, duke ndëruar misteret e rruzarës e shenjt të Virgjërës Mari, të imitojmë atë që ka ato përmbajnë dhe të marrim atë që ato na premtojnë, për Krishtin, Zotin ton. Amen. Të falim i mbretëresha, nëna e mëshirës, jetë, ëmbëlsimi e shpresa jonë, të falimi. Ty të thërrasim në të shkretët, bitë e Evës, që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lotë. Deh pra, pajtoria jonë, ata sytë të mëshirëshën të tu, sili për nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tëndë, pas kësaj shkretie na e kalzo. O e dhimshmja, o e buta, o e amla, Virgjëra Mari. Amen. Lutja ndaj shenjtit Dominik e shenjtjes Katerina e Sienës për të marrë hirin nga Virgjëra Pompejt. O prifti shenjti Zotit dhe patriarki lavdishëm shenjt Dominik, që ishe miku, djali për zgjedhur dhe jafërmi i mbretëreshës së qiellit, dhe shumë mrekulli i bëre për virtyt të së shenjtes Ruzare, dhe ti, o shenjtja Katerina e Sienës, e bia e pare këti urdri të Ruzares, dhe ndërmjetë se fuqishme para fronit të Maris dhe para zemrës e Jezusit, me të cilin shkëmbeve zemrën. Ju, o shenjtër të dashur, shikoni nevojat e mija dhe kini mëshirë për gjendjen në të cilën ndodhem. Ju e kishit në tokë zemrën të hapur nda çdo lloj mirimi të tjetrit, dhe dorën e fuqishme për të ndihmuar. Tani, në qiell, nuk është zvogluar as dashuria juaj, as fuqia juaj. Lutjoni për mua nënës Ruzares dhe birit hyjnor, pasi kam besim të madh që për ndërmjetësin tuaj do ta marr hirin që ka shumë dëshiroj. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë e për gjithmonë e jetës. Amen. Në mërtatit e të birit e të shpirtit shenjt. Amen. Kjo ishte pjesa e parë, lutja e kërkesës e novenës e Pompejt, dhe thuhet për 27 ditë rresht për t'i kërkuar zojës e Pompejt ato që kemi nevojë. Në vend misterëve të gëzimit, mund vëmë edhe misterët e tjera të ditës përkatëse. Është një novenë tepër e fuqishme, e preferuar e shenjtit Pio i Pietralcinës, shenjti i madh italian, i cili thoshte se zoja i plotëson të gjithçka që ai kërkonte nëpërmjet kësaj novene. Pjesa e dytë e novenës së Pompejt quhet lutja e faleminderit dhe vijon pas përfundimit së kësaj lutje të kërkesës, pra pas ditës së 27. Dhe do ta shikojmë në një video tjetër. Na ndihmoft.